A besë që të të baj mute, se s'kam qef mu bo me me kështu. Kur të bësh me me do bësh mirë, kush e ta baj mute, edhe të mute, prit, okej. Okay. A di qa, je i vetmi nga krejt këta që kam pas probleme, o të zotni se s'ua emrin me ta përmend, je i vetmi nga krejt këta që kam pas probleme që ti e din, domethonë nuk ke kurrfarë shpresë shpëtimit, domethonë e din. Domethonë ti je i vetmi nga krejt këta që e din që ke murrej. Thjesht, je tu prit kur po kërset, një, e dyta, Mezi je tu prit më duket, o vëlla. Po si mos bëj fortin me dobtin, po shumë fjalë e mirë kjo, për zotin shans nuk ka. Pa atë lanë më shok, vetë jetë të shatën rob, tash e ditë fort atë dobët, ata s'len me ruhat. S'len më shok. Po s'po do me fol më, po ndani. A ke zinxhir falso? Po dhe me pas falso, s'të me kanë falso, budall. Po dhe me kanë A ke që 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 pyetje idiot është, në qoftë se dikush e blen një zinxhir falso, edhe me pas falso, ai thotë jo, kam unë origjinal, o shok se sa i marr ai. A kupton? Me të kuptu, shok, e këtë ma pyetje kotit ajo. Edhe me pas falso nuk e pranoj, them jo, nuk është falso. Shë që jam pyetje kot, mos pyetje që Si do gishat kot. Po ku i ke me i qu më shok ti, alo se ke kuptu se qa bën aja, me... E, mërë qune, me kanë, e, me kanë të rima që është si mendoni. Ja, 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 nuk futem unë me ta, nuk kam qa me fut, një njeri kur më shajnë, e ka da vinë me musha, për sa ti tjetë. O sa për të, o kush e njerëz, a ka njerëz në Shkodër, thotë gjaktoftit vetë takoj. E, O, nuk jam për filma, më pse se kuptoni më. Unë një herë foli, unë foli për i më një fundi, s'kam që rritë të foli si fëmijë, bo. Shkoj ba për ball, a thu muj me shku ba për ball. A më le kush mu me shku në men, jam arë shpije. Pse s'më thoshit mu hajde ba për ball kur isha i lirë? Jeni të pa ftyrë më për zotën e madh. A di se pik ftyrë as pik moralit se keni. Domethonë isha i lirë kur kush s'fol kes. Ara është arë shpije, hajde ball për ball. Po s'mund vesh çerrën e ball për ball me ty. Po s'mund dal me blenë anë, si. Unë dy orë në ditë kam, pse s'vjen një dy orë ti? Më thonë mu, që më ke? Po s'mund be, o po, s'mund dal. Hajt çfarë djem shpje Hm? Po kur të shau Aleksi, pse nuk... Kur të shau Aleksi, pse nuk e ndave vijen? Kush më ka shau mu më? Cili Aleksi më ka shau? Kush Aleksi më ka shau? Kush Alex më ka sha mu? Alex Zisha më sha mu, po kur kush më bot? E mesën dy ka ma jërë. Kur kush, as, as Eli s'ka sha kur më shqilpsin se Eli s'ka sha, fol keq s'ka Eli, fol keq i kam dhënë Eli. Po sha s'ka Eli kur. As Alexi s'ka sha një të vetë. Dhe me Aleksin, që ose se paskeni marrë vesh, unë e kam shku, jenë monokole për të në Shqipëri, e kam taku. Edhe këta ka pranu edhe vetë, besoj, ka një vit kjo punë. Unë s'kam, mos më ka rënë qafë më kurrë. Sa fshatar. E, mo, të pjerdhin ta, tash a mund të bëhem qytetar për ty, heqarë. A thu mund e më bo në qytetar dhe një për ty? Po fshatar për shok, që më bo tash? A mund më bo në qytetar? S'mund bëhem qytetar. Unë mund të jetoj në qytet, po s'do të qytetar shok. As nuk du më bo. As nuk du me u bo qytetar. Jam shumë mirë për Zotin e madh. Klevi është më i forti nga të gjithë. Klevi është personazh, me thënë të drejtën, më i forti është shumë e vërtet, shumë shumë e vërtet. Më duket ë Lesa në burg. Të lutem lene sa në burg. Edhe të duhet me pas pak respekt deri diku edhe në qoftë hasmi për një njeri që tu vujt burg. Kështu që s'jam tu fol fare. S'jam tu fol fare. S'pa, për një njeri që është në burg, duhet me pas respekt. Edhe hasmi në kjo. Inshallah lirohet sa më shpejt, kjo ka rëndësi. Cili do qoftë në burg. Kështu që s'pe, Se jo në gjendje normale, ka qenë pak i pim, edhe ka sha për Zotin e madh një vasipër, edhe se ka përsërit më atë gjë, edhe më ka kërku falje, edhe po e kam myll me Fabin. E kam myll primën burrë në orë e kam myll me Fabin. Dy vjet s'kam hi në live as e marr me tem, ka kërku falje 100 herë, ka kërku falje 100 herë, ka kërku falje 100 herë. Më ka respektuar, më ka nimu, më ka përkrah, më ka dalë në rrugë kur kam pas nevojë për diçka. Kështu që po, e kam shok, ja kam bon hallall. Se nuk asht është fëmi keq Fabio me dalë në sha GGG. Ka sha një herë, me dalë në sha GGG. Ka sha një herë, me dalë në sha GGG. Ka sha një herë, S'ka nevojë me u spjegu. Nuk është ndryshe me të sha dikush një vasi për i shkon goja, po ndryshe me të sha ditë për ditë si ka pas zotë. Ju dini si ka sha Fabio, është një Klevio, është një i, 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 është një Klevio, ai kish pi, pak e lëshoi fjalë, po nuk e ka përsërit një të vetë dy herë kurrë. Në rrështë lesh. Tash janë një mijë arsye për cilën e kam myll me Fabin, e kam edhe njeri temin, është malsor, maloksion, edhe e kam sot dashamirë për Zotin dhe me pas nevojë për Fabin lëvizi sot. Po ka dhanë provat për shokët, aty mrapa. Kur kom pas nevojë ka lëviz për mu. Po kush kupton, kupton, kush s'kupton, s'kupton. Se do ju bëjnë ju me kuptu? Po, po, dhe Klevio ka fol mirë, së së nuk është e vërtet. Edhe Klevio ka fol mirë për mu. Është shumë e vërtet, 100 raste. Edhe për për të thënë diçka se s'e kam thonë kurrë. Një atë rast si po ta dal marr rrugën të i rratë tanë marr. Marr rrugën të i rratë tanë marr. Marr rrugën të i rratë tanë marr. So, nuk është kallaj. Besoni mu, këtë ekonomia është biles një në zonat kryesore, është ekonomia. Se ka njëherë nuk mund kapen kurvat, se kurvat të mshefin, e ikon, ka njëherë do të më ble vllan. Se si të kurva dhe vllavi vetë i shet. Po të për zotin e madh, njonin më ka dhon vllai vet. Po shaj këtë natë, vllai vet më ka dhon. Njonin, është një një farë gjak ftoft, jo gjak mos ma mos ma përmend, kam mendjen te ai, po ai një që ka pas ai. Meleku i vdekjes. Meleku i vdekjes. Më ka dhënë vllai vet. Di që do më thonë me ble vllan me rrasë fle flisht. Me u ble vllazni tuj. Do më thonë, kështë desha me dalë te Klevio. E në atë kohë, isha unë mas njonit, edhe ai bërë që shante fenë e Kosovën e, pa të sha mu fëmi në atë kohë, për në ata po ta kapën, me selin e më kënë. E, në prill mërë presë më Hamburg, si ka e mene. Po, meleku i vdekjes e thirrte vetes. Edhe një rast nejse më të marrë me të punë, mm, unë mora një shok, një shok temin, që e moj men për për punën e Klevjes që folët ju. E moj, men e mora një shok i them kusha ke, domethonë një shokut tem i them jam filan qytet, një vend tjetër. Edhe këto Western Union MoneyGram kanë limite edhe ka tas sa rren. Unë s'kam fol ala më shok, si mërë me së të rren, unë s'kam fol ala më djalë. Si së rren, s'kam fol ala, po më le të flas biles. Hej, zot në armi. Edhe, po ti vle fol. Mora një shokun edhe i tham, a ke një rob këtë filan qytet se më duhen do lek. Domethonë, më duhen do lek, po thomin, po themi tani në Tiranë. Se Western Union të shok kishin maru. Kishin maru limitet, të shok, s'mund ishin njerëzit mo. Edhe se në Italia ka çdo kompani 1000 euro, një javë bile sa ka. Edhe i tham atij shokut ishte ishte më duhen me mi gjetë 5.000 euro se s'ban me mi pru dikush në këtë qytet. Ai shoku ishte pas kanë, domethonë, në, laj, në, tel, në telefon me Klevion. Edhe e ka shkpu telefonin, më hap telefonin, kreva muhabetin, gënjen. Më rosh lesh, pra. I vdek familja rrencit. Okej, vdek familja, mor, me çka ka fisi vdek prej smunjes keqe rrencit, që ose më të rrejtun. Vdek ty, inshallah, pra se ti për zotin e madh Je tu fol kot, se unë s'raj kurrë, se s'jam te unë me raj. Edhe, këtij shokut i them duhen 5.000 euro, në filan qytet jam, atë më po rregullosha me ta, edhe kur kam në telefonin ka marrë për plevin, se në kanë tu foli, ka thënë më duhet, isha tu fol me Aronin, do të më gjeti njëri me ja çu 5.000 euro në filan vend. Klevios. Edhe më merr mu Klevia, më thot mu, o kush o ku je, filan vend i thonë. Pse? Më thot isha tu fol me shok ishte ashtu, e di se ke nevojë për lek, se isha në një vend qytet aty aty. Tu marr me njonin, edhe më thot mu thot unë thot ta gjej një, du me t'i bën dhuratën e 5.000 euro, thot se je tu i këputi ta s'janë të shoh. Unë nuk ja kam marr, Nuk, domethonë, nuk e kam marrë për Zotin e madh, e ke gjallë, se nuk pranova, nuk pranova, se kisha ato arsyet e mia mos e pranu. Por si do kudo, ai në shumë raste e ka xirr veten, e ka bo, domethonë, ne e në mundu me bo, gënjen. Gënjej ti, ja? Gënjej ti jo. E ça duket gënjeshtër, që më ka thënë Kleve, du me të respektu. Pa i ka fol në live shumë herë, edhe me raste ku ka pas mundësi me fol shumë keq, ka fol shumë mirë. Mas ati, domethonë, ti zakonisht këta që shajnë në familje nuk i fal, pse fale Fabien, apo Ta heq qafën ai. Okej. Ndoshta prej frike. Prej frike. Se nuk du, se më duhet qafa. E kupton dhe ti ta spjegova pse hen, të se s'do me kuptu, s'do me kuptu. Dhe i pse tjetër për Ta them, njerëz sa ta keni shpirtin gjallë, si t'jeni me jetu itën, si të më shifni fytyrën tem e zonin tem. Në vrasha me malsor ju s'keni me pa, as keni me shiju ske shenat tona, e ndoshta nesër me një malsor zihe me vrahe me there, me ju s'keni për ta pas atë kënaqësi me shiju. Okej? Zhugan. Se kam i gjak me ta. Kurse, me të vërtet, me Fabin jam pajtu për sa t'jetë jeta me jetu. Arsyet janë shumë të qarta. Ka sha vetëm një herë në vrasi përse kena qenë shumë shumë keq. Shumë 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 keq. Për 3-4 vjet s'kena fol vetëm për një shame. E ka ba prej Klevjes se nxiti Klevje, i pimi ishte Fabio. E ka kërku falje në live 100 herë për të shamen. Edhe kena mbyll atë muhabet. Mrapa më ka dalë në rrugë kur kam pas nevojë për Zotin e madh një rast që kam pas nevojë mu Fabio më ka zbardh fytyrën. Tash s'e kam thonë asnjëherë, por një rast që kam pas nevojë Fabio më ka zbardh fytyrën. Edhe një njeri që mundohet, vetëm mundohet me ma zbardh fytyrën, për mu më duket se më fal një miliard euro, po nuk e kuptoni dot ju, ja u spjegoj këtë. Domethonë, Nuk e kuptoni dot se s'e dini sa vlerë ka fytyra. Do s'keni fytyrë. Unë flas për do këta, emocionet e komentuesve se dikush tjetër e kupton. Kur kam pas nevojë një herë, që kam pas nevojë, ka qenë. Kështu që me mua është okej, okay, Edhe për Zotin nesër me pas ai nevojë edhe unë lëvizi për ta. Se ma ka zbardh fytyrën, një rast. E sa kuptoni ju, ça dini ju? Po ça vlen ftyra për ju është, ju më thonë, ju duket dhuratë ma madhe me ju ble iPhone. Dhe sa ftyrën, pak ko dini ju ça ftyra është. A kuptoni ça ftyra? Qërë në kam vëlla, këna gabut. Po e di më ka thonë disë 100 herë, jo një herë. E ka thonë 100 herë Klevi. E që me të fol. E, janë, është. Gjakftofti ka sha, po kanë sha, më kanë sha, ka gjakftofti ka sha, ata në Kosovën e burës, ka ka dure e burës, s'ka sha veç mu. E ka sha të gjithë tonë TikTokun, e tonë Kosovën me shpia, me banesa, me vorre, me dhe dure, se kanë dhe bu, me epni edhe mu dhe kohë. Dhe unë njeri jam se s'jam robot, as s'jam kryeministër, as s'kam policinë e shtetit në dorë. Vetëm e di çka po ta bëjnë be. Qysh ditën si më ka sha mu gjakftofti, sa shtete ka ndru. Folni këtë edhe në qoftë se doni me kuptu. Prej në Danimarkë në Suedi, prej në Suedi në Gjermani, prej në Gjermani në Itali, prej në Itali në Tiranë. Ka ndru 4-5 shtete për një javë. Ja zgjit jetën edhe ju, po duroni mo burrë se me kanë FBI janë vështirë me, nuk duroni o burrë. Ja, nuk hin live në kush, ose nuk mundet me vraj në live ason, as mundet me ra gërsh në live asaj mu. Me hin live, shkon live i 5.000 vetë. Kush më bë me hi në live me gjakftoftin, shkon live i 5.000 vetë. Pjerdhen ta moralit e ftyrës e shokëve, A, po pjerdhen ta, a, po shkojnë ta, aman, a, si së vje morë. Për ça kapi unë janë punët e mia, shok. Kur ti kapi unë janë punët e mia, si kapi unë janë punët e mia. Ju shifni punët tuja. Nuk e di pse si ju thuni tjerëve ju, pse s'kap këta, pse s'kap ata, pse si ju thuni tjerëve. Hmm, apo vari lesh. Po lëni më shok punë të ça kapi unë i kapi për veti se s'i kapi për ju. A se si u vje marre. E, për zotin e madh e kam sinqerisht. E jeni tanë ganga ju që shani, sinqerisht për zotin e madh të tanë ganga. A morra ju kam tanëve, për shajë. Jo, po, a fa. Për zotin të tonë. U, si su... Rrenje mërë kusha? Rrenje mërë kusha? Shini mërë punë tuja, halle tuja, më ju i të zotë. Me bre fëmi ke rrah o burr. Jo, mos se për zotin e madh ka 7 vjet të ju shoh familjet të tonëve jo, një ata si kam rrahun, nëse keni rrah kurrë. Po për çka fëmijë? Po pse si rraht ju mos e keni fëmijë se ta 7 vjet ju kanë sha dhe vorret e dëshmorëve me Gjergj Kastriote, me Adem Jashar, me fëmijë, me motra, me nana. Jo kanë rrah, kanë po e sha pjesë më për çfarë po, pse si rraht ju pra mos e keni fëmijë? A keni fëmijë, po pse s'e keni rrah pra mos e kanë qenë fëmijë? Atë që s'më një rratë për zotë e ma të sa vjetë, e pjerë dhe në ta. Pse rratë ju pra mos i keni fëmijë? O kusha, po mos ishin fëmijë, e ishit marum, pse si rratë ju? Që këta që jeni të me, këta që mi përmendni ju si të fort, bashkë këta që mi përmendni si të fort, kanë bo betime pra se kanë me i kap. Pasha këtë, pasha atë, kanë me i kap, e pasha këtë, pasha atë, kur s'e keni kap? Pjerdhen ta. Pse si kapet jo mos i këtë marum? Apo vetëm fjalë. E marrë kusha se kjo diferenca. Mes jush edhe mes meje. Kupton? The Bluetooth device is ready to pair. Diferencën apo The Bluetooth device is connected successfully. Avash, jo të gjithë. O, Rezart, nga je ti, vlla, nga je Rezart. Avash, të nga je Rezart. Që po ju dhe zot, nga je, mund ta di vetëm zonën nga je. Tiranë, ata kanë sha Skënderbeun. Se një shqiptar si ata man Skënderbeun do të më mbrojt si babë dytë. Ata kanë sha Skënderbeun. Atdhenë, tokën. Dhe, Hmm? Ç'punë kam unë me... Atë kur s'don atdheun tënd, pra nuk don as familjen, ta japën me jetë. Të kanë sha Gjergj Kastriotin, të kanë sha fenë, e ke shku bon fotografi me ta, si të famshëm. Domethonë, të kanë sha fenë, atdhenë, e ke shku ke bon fotografi me ta, o, sa të bëjmë një foto bashkë.